Kosovës zonjën Vjosa Osmani, që është duke bërë homazhe te ky kompleks së bashku me Albin Kurtin. Va më ramizën vazhdani më një herë. Jo më shpafon, Palmira. Ai vështi e zoja vani. A dhe kote? Cëllos.
Faleminderit gjithve për prezencën. Jemi këtu në prekaz, në vendin që e bëri bashk një komp të tërë rreth kauzës për çlirim, në vendin që është shëndruar në ikon të lirisë dhe në simbol të sakrificës më sublime të komandantit legjendar Adem Jashari, të Basës Shaban, Hamzës, grave, fëmijëve dhe gjithë familjes Jashari së bashku me bashkëfshatar dhe bashkëluftëtar të tjerë të komandantit legjendar. Një sakrificë sublime e cila rezultoi me lirinë e Kosovës, e cila rezultoi me shtetin e Kosovës. E kemi bërç, jo vetëm ne, që e kemi shumë të freskët kujtesën e 5, 6 dhe 7 marsit, por e kemi bërç që kujtesën historike e mbi të gjitha ndjenjen e mirënjohjes së thellë ta bartim brez pas brezi, në mënyrë që edhe fëmijët tanë, por edhe fëmijët e fëmijëve tanë, ta kujtojnë se sa i lartë ishte çmimi që pagoi populli shqiptar në mënyrë që sot ta kemi shtetin tonë dhe sot ta gëzojmë lirinë tonë. Prandaj përjetësisht mirënjohës për këtë sakrificë dhe për këtë trimëri që e treguan familja Jashari e që do të shërbej si frymëzim për brezat të tërë që do të vinë pas nesh. Ju faleminderit. Tre breza, gjithsej 59 veta, para 23 vjetve, u flijuan në prekazin historik për lirinë e Kosovës. Basa Shaban dhe Nëna Zahide nga 74 vjeç, Daja Osman 54 vjeç, deri te kushtrimi 13 vjeç, Iqbalja 11 vjeç, e Blerina, vajza e Hamzës 7 vjeç, u sakrifikuan për çlirim, për pavarësi, për bashkim, për popullin e për kombin tonë. Gjysma parafërsisht ishin burra, po gjysma ishin gra e fëmijë. Hamza luftoi bashkë me gruan e tij Feridën, Ademi bashkë me gruan e tij Adilën, e bashortja e Basës Rifat, Zarifja, u vra bashkë me vajzat e saj, Hidajetën, Valdetën e Iqbalën e me djalin Iqbalin. Për këtë sulm shtetëror të Serbisë ndaj familjes legjendare Jasharaj, askush nuk është gjykuar dhe nuk ka pasur asnjë gjykim për këtë krim shtetëror të Serbisë që dikush të dënohet. Drejtësia është vonuar sepse ajo as nuk ka filluar. Prandaj ne duhet të angazhohemi si institucione, si shtet, që kjo të ndryshoj. Për hir të Republikës Kosovës, për hir të pasardhësve të Jasharajve, për hir të së ardhmës së popullit edhe të kombit tonë në përgjithësi. Ne sot me nderim të përjetshëm për ulemi para jetës, veprës e rënjes së Jasharajve, krye komandantit Adem Jashari, të cilët e deshën pakrasimisht më shumë vendin ton se sa veten e tyre. Dashuria ndaj Jasharajve, kujdesi e përgjegjësia institucionale ndaj tyre, janë mënyra më e sigurt që edhe ne ta duam vendin ton.